Курьером ту фонди njerëzve ishte në utkryqin e parë në himje të Kërçovës dhe mendova se Fatmiri në mandatin e ti do të ketë shumë punë, të paktën një shesh për t'i marë të gjithë këta njerëz që kanë arë sot të nderojnë, të japin kra dhe të japin mbështetjen më të fuqishme deri më tani Kërçovës dhe vetvetes. Përshëndetje për të gjithë. Përshëndetje për prijesit e këtyre proceseve, përshëndetje për ish komandantin dhe kryetarin ton, zotni Ali Ahmeti, përshëndetje për shokun, vllaun ton, Fatmir Dehari, i cili në asnjë moment nuk ka munguar që të mbështes dhe të jetë drejtues i gjitha proceseve që kanë pasë popli shqiptar në këto periudhat e fundit, si në luftën e Kosovës, si në luftën e 2001-shit në Republikën e Maqedonisë, po ashtu përpjekjet e tij kanë vazhduar edhe gjatë proceseve për instalimin e një demokracie të mirëfillt në hapësirat ku jetojmë. Është shumë e vështirë të flasësh para gjithë tyre njerëzve këtu. Ende më e vështirë është sepse përgjegjësia është më e madhe. Një qytet më shumë do të thotë një përgjegjësi më shumë. Ne para disa viteve morëm strugën dhe padrejtisht, mirë po, me një mirë kuptim të thellë mes jush dhe atyre që drejtojnë sot shtetin e Maqedonisë, kam fjalën për pjesën që drejton Bashkimi Demokratik për Integrim. Kemi arrit që me një durim të përkushtuar, ndoshta me një drejtësi të vonuar, por të arrim aty ku e kishim qëllimin, dhe qëllimi im i on ishte që strugës t'ja bashkan gjesim edhe vllaun e ti të ditë Kërçovën. Andaj, unë do t'ju them të tjerve që përpiqen që nivellet lokale apo komunale t'i ngrenë në nivele nacionaliste. Nuk është e drejtë. Nuk është e drejtë se nëse flitet për vend, në këtë vend dihet kush kanë qenë. Nëse flitet për administratë dhe për gjuhë, në këtë vend dihet çfarë administrate ka funksionuar dhe cila gjuhë është fol. Dhe kjo gjuhë është një mes 10 gjuhrave më të mira të botës. Një gjuhë me tinguj e cila qan male dhe dete. Dhe jo një gjuhë maqedone e cila është me mangësi. Prandaj, nuk është e drejtë që të friksojnë popullin e vet. Nuk është e drejtë që këtë nivel të ngrenë në nivel nacionalist me qëllim që të friksojnë popullin e tyre për të shkaktuar ndoshta ndonjë pakënaqësi gjatë procesit dhe gjatë administrimit të komunës kur do ta drejtoj Fatmir Dehari. Unë kam besim dhe mendoj se të gjithë kanë humbur, si në Tetov gjatë këti mandatit, si në Gostivar, edhe Gostivarasit kanë humbur. Kanë humbur edhe Kërçovarët, sepse deri më tani komuna është drejtu jo me zemër, është drejtu në mënyrë të devijuar dhe unë kam besim se hajër do të kenë edhe Maqedonasit kur Fatmiri të marë timonin e komunës. Prandaj të mos friksohen, të mos dëgjojnë krekosjet e liderve të tyre kur bëhet fjalë për nacionalizëm, sepse nacionalizmi është një rjedh natyrore, është një lumë që herë qetësohet dhe herë rëmbehet. Prandaj, të mos lejojmë që të rëmbehet lumi. Të rrim të qetë, të votojmë të qetë. Numrat janë ato që përcaktojnë fitusin në Kërçovë. Dhe nuk kam dyshim, sepse të gjithë gërbeqarët, njerëzit që kësaj radhe do të kurorzojnë fitorën në Kërçovës, kanë vërshuar nga gjitha anët e botës
për të ardhë dhe për t'i dalë krah banorëve të vendit, kërqovës së tyre, Fatmirit, Ali Ahmetit dhe gjithë neve të tjerëve të cilët me zemër kemi pritë këtë ditë. Përshëndetje të gjithëve, përshëndes të gjithë ato të të varë që sot kanë ardhë të mbështesin Kërqovën, përshëndes edhe të tjerët nga Shkupi, Gostivari, Ekumanova, Struga e Dibra, dhe shpresoj që këtë gëzim dhe të ndajmë bashkë me në mbrëmjen e 24 marsit. Ju faleminderit, urime, urime, urime.